Bodrumet e pallateve të Vjetra në qytetin e Cerrikut janë kthyer në vatra infeksioni për banorët e tyre. Të mbushur me ujëra të Zeza nga vend strehimet e dikurshme, buron erë rënd, ndërsa zona përreth mbi ngarkohet me insekte. Më të rrezikuarit janë fëmijët që luajnë përreth pallateve. Kam pasur edhe një pikëtim që pisonte mishkoja ka qenë në formë blete e madhe, edhe e kam çuar direkte në spital. Pre këtu e kam çuar në Elbasan, nga që uajt u infektua. Ndërsa një tjetër banore e pallatit tregon se më parë i pastronin vetë bodrumet, por tashmë njerëzit bashkëpunojnë gjithnjë më pak për të ruajtur ambientet e përbashkëta. Ka qenë shumë e pasta, me dritë, me qezëm, edhe tavolinën e vi aty, e mbaje shumë pasitit. Tani, është rrezik për jetën shumë qelbë. Në nësë mu kalamajt në mishkonja. Pas shqecimit të marrë nga banorët e pallateve të Vjetra e bashkia e Cerrikut, pranon situatën problematike që krijohet, sidomos në stinën e verës, dhe drejtuesi i saj premton dezinfektimin e bodrumeve. Aktualisht, po ndërhyet me shpejtësi në bodrumet që janë në lagjen numër 1, bloku numër 1, për pastrimin dhe dezinfektimin e këtyre bodrumeve, të cilët janë të mbushura me dekantime ujërash dhe dekantimet dhe të ujërave të Zeza të pallateve, i cili përbën një shqetësim edhe për përhapjen e sëmundjeve. Cerriku është një qytet me rreth 15.000 banorë dhe 90% e tyre jetojnë në pallatet e Vjetra të ndërtuara në vitet e komunizmit, pasi ndërtimet e reja janë minimale.